Përshëndetje, mirë se erdhe në kanalin tim. Unë jam Xhena dhe sot për ju do t'ju tregoj se si mund të realizoni këtë half cut crease me tonalitete të kumbullës. Dhe nëse keni vënë re dhe shumë kompani të mëdha kozmetike kanë realizuar kohët e fundit këto paletat me ngjyra më shumë si këtë kumbullës, si qershi. Dhe për këtë arsye, nga që është shumë trendi, mendova që të krijoja një look për ju dhe ta realizonim së bashku duke të përdorur teknika që unë i kam përdorur edhe te videoja më parshme, nëse doni se si realizoni një sfumim si profesionist. Ju sugjeroj shumë që të shikoni më përpara të videon dhe më pas të vini te kjo, duke ditur të gjitha teknikat që unë përdor. Pra ky është i gjithë looku, ju sugjeroj që ta ndiqni deri në fund. Që shikoni jashtë kamera unë kam bërë si vetull ashtu edhe baza dhe njërin sy. E kjo është looku që do të krijojmë sot. Edhe që do të përdorim si fillim, ngjyra e parë është do e marrim nga KKW. Dhe marr këtë ngjyrën këtu. Si ngjyrë tranzicionit. Nëse jeni të interesuar të shikoni se si sfumojnë ngjyrat për fillestarët, do ju lë këtu lart videon e mëparshme. Heqin gjithmonë te Crease, unë si gjithmonë nuk e kam fiksuar bazën që kam vendosur më përpara dhe do vazhdoj duke vendosur tek pjesa këtu e syrit, duke e presuar në fillim ngjyrën dhe më pas do e sfumoj me të njëjtën ngjyrë. Kam marrë këtë furçën. Nëse e keni parë videon e mëparshme, do e dini se cilat furça përdor unë ose Shume për të sfumuar ngjyrat. Marrim aq shumë pigment sa na duhet, heqim gjithmonë te Crease e vendosim dhe më pas të sfumojmë. Nëse jeni pak si të çuditur pse po vendos një bazë më të errët, se kam thënë që ngjyra e tranzicionit duhet të jetë gjithmonë një ose dy ngjyra më errët se ngjyra e lëkurës son, por përderisa ne do krijojmë një look të tillë, pak më smoky, duaj që edhe ngjyra jone e tranzicionit të jetë pak më e errët. Por nëse keni problem, mund të përdorni një kombinim të kësaj ngjyrës këtu. Nëse ndiheni më mirë, mund të përdorni atë ngjyrë më përpara dhe më pas ngjyrën që unë vendosa, që ta keni më të lehtë. Nëse ndiqni gjitha hapat që kam thënë te videoja më përparshme, do jetë shumë herë më e lehtë që ta kryeni edhe këtë proces tani. Më pas, për ngjyrat e tjera, më shumë do përdorim paletën gjigant, paletën e Morphit 39 anë, është gjigant dhe nuk duket as në kamerë. Është kjo këtu. Dhe ne do marrim si fillim të ngjyrën e tullës këtu. Dhe do e vendosim pak fare më poshtë se ngjyra e tranzicionit. Heqim gjithmonë te Crease, sidomos me ngjyra kaq shumë të pigmentuara dhe të errëta. Do të heqim gjithmonë te Crease sepse do kemi më shumë rënje të prurave poshtë syrit dhe nuk është, sidomos nëse keni vazhduar dhe ju si unë keni vendosur bazën në fillim dhe më pas po bëni syt, kjo është një çike vështirë, por gjithsesi nëse heqni te Crease do jeni shumë mirë. Po e marr këtë ngjyrë me të njëjtën furçë që përdorëm edhe më parë. Dhe siç thash, pak fare më poshtë se ngjyra e mëparshme. Vetëm për ta errësuar pak më shumë. Duket një çik kështu si e çuditshme tani, por mos bëni merak, në përfundim do duket kështu. Pasi kemi sfumuar mirë dy ngjyrat e para së bashku, vazhdojmë me një ngjyrë tjetër dhe do marrim këtë ngjyrën këtu me një furçë të tillë, të mesme, sfumuese. E marrim dhe këtë do vendosim natyrisht pak më poshtë se dy ngjyrat që vendosëm më përpara, gjithashtu edhe te pjesa jashtme e syrit. Gjithmonë heqim te Crease, sidomos me këtë ngjyrë nga që është pak si lejla, se në lejla është e errët, ka shumë pigment, ka shumë shanse që kjo të ngelet në lëkurë. Gjithashtu edhe nëse nuk e keni bërë më përpara make-upin e fytyrës, nëse bien këto prura, ato do lënë shenjë nga që është ngjyrë e
kuqe, përmban pigment të kuq, dhe këto janë, dhe kjo palet nga që nuk është cruelty free, nuk është bërë testim mbi kafshët, kështu që të gjitha këto ngjyrat që janë të kuqe, që kanë në bazë të kuqe, kanë shumë shanse që të ngelen në sy, pasi i keni hequr, nuk është asnjë lloj problemi, nuk është asnjë infeksion, është thjesht ngjyra nga që bëhet me ngjyrues artificial dhe kjo e do të arsye ngelet në sy. Tani vendosim këtu poshtë, pjesën e jashtme të syrit, e gjithashtu kjo gropa që kemi këtu. Marrim sërish të njëjtën forcë që përdorëm për dy ngjyrat e tjera dhe sfumojmë pak më mirë. Gjithmonë me lëvizje para mbrapa të pjesa këtu, ndërsa në pjesën e jashtme preferoj më shumë si të krijoj ata rrethat e vegjël. Por më shumë shikoni videon e mëparshme. Gjithashtu, nëse jeni të interesuar se si unë kam vendosur bazën, thjesht kam vendosur krimin pudër dhe kam bërë baking. Nëse doni të shikoni, do ju lë linkun e videos ku e kam përdorur të njëjtën rutinë dhe pse e përdor ashtu. Tani do të vazhdojmë me erësimin më shumë të syrit, duke përdorur këto ngjyrat e fundit, këtu. Dhe këtë do e fokusojmë vetëm te pjesa e jashtme e syrit. Vetëm në këtë pjesë. Dhe për të dhënë pak atë erësimin. Tani do vazhdojmë me pjesën e brendshme të syrit dhe do përdorim një furçë të sheshtë, të tillë, dhe do marrim pak concealer te dora dhe do presim pjesën e brendshme të syrit, të këtu ku e kemi lënë me hapësirë, do e presim me concealer. Në fakt, unë do bëj një video ku do ju tregoj specifikisht teknikat që përdor për të krijuar një half cut crease. Për këtë arsye, bëni subscribe që ta ndiqni sepse do vi shumë shpejt. Tani thjesht do ju tregoj në një mënyrë shumë të thjeshtë se si mund ta bëni, por këshillat dhe teknikat që unë përdor për të realizuar më mirë do e shikoni në një video tjetër. Do marrim shumë pak produkt në fillim dhe do e vendosim në këtë mënyrë. Dhe më pas do e presim derisa të arrijmë te kjo pjesa këtu ku kemi dy ngjyrat e errta. Pasi kemi prerë syrin me concealer, do vazhdojmë prapë me këtë ngjyrën këtu. Me të njëjtën furçë që morëm më përpara dhe do e vendosim te kjo pjesa këtu e fundit ku concealeri prek dhe dy ngjyrat e errta në fund, janë në këtë mënyrë. Thjesht do e vendosim pak sa për të marrë një si tip uniformiteti i gjithë syrit. Dhe vendosim pak atje që të duket si më shumë uniform i gjithë syri. Në këtë mënyrë dhe do e sfumojmë. Tani me radhë do marrim ngjyrat me shkëlqim dhe do vazhdojmë nga kjo ngjyra me errët këtu, te kjo ngjyra këtu. Dhe më pas do ju tregoj edhe se me çfarë do e përfundojmë të gjithë syrin. Do marr një furçë të tillë të sheshtë sintetike. Do marr ngjyrën që dëshiroj, do fillojmë nga ngjyra me errët, sepse do vendosim te kjo pjesa këtu. Do heqim pak te pricën dhe do marrim pak ujë dhe do e shpërtsojmë. Që ajo që do ngelet aty dhe do duket pak si më fort, më shkëlqyeshme. Vendosim në këtë mënyrë. Gjithmonë duke presuar, asnjëherë duke vazhduar kështu në këtë mënyrë. Thjesht duke e vendosur në vend ngjyrën.
tani për pjesën e brendshme të syrit do marrim këto dy highlighterit. Këtë këtu. Nga kjo paleta e vogël do marrim këtë rozën. Dhe gjithashtu nga kjo tjetra, e cila është nga Essence, në ngjyrën Mondas, do marr vetëm të pjesën këtu. Në të njëjtë mënyrë si bëra edhe me ngjyrat e tjera. Do e marr pigmentin, do e spësoj me ujë, do e vendos vetëm te kjo pjesa këtu e syrit e brendshme. Dhe kemi mbaruar. Tani me një furçë detajesh si kjo, duket si një majë stilolapsi, do marrim dy ngjyrat që morëm përpara për të errësuar syrin, dhe atë ngjyrën më në lejla, dhe do e vendosim te kjo pjesa këtu për ta bërë pak më shumë të dukshme dhe për ta prerë akoma më shumë syrin. Gjithashtu do e sulmoj me këtë furçën e madhe. Deri tani me syt kemi mbaruar, do vendos qepikët falso dhe do bëjmë rimel të syt, gjithashtu te pjesa e poshtme e syrit, e njëjta ngjyrë që përdorëm dhe lart do i sulmojmë dhe te pjesa e poshtme. Dhe harrova do bëj edhe një penel të vogël. Në fakt nuk do marr një eyeliner liquid, por do marr këtë ngjyrën më të zezë. Këtë ngjyrën e zezë te paleta e Morphe. Këtë ngjyrën e zezë këtu. Është ngjyra e zezë më pigmentuar që kam parë ndonjëherë dhe këtë e përdor si liner. Heqim gjithmonë të pricën dhe krijojmë një penel të thjeshtë, jo shumë të madh, thjesht sa për të zgjatur pak më shumë syrin. Gjithashtu kur përdor këto ngjyra që kanë në bazë të kuqen, më duket vetja sikur dukem shumë e skuqur nga syt, sikur s'kam fjetur gjuhën ose kam ndonjë problem. Për të arsye përdor gjithmonë laps të zi poshtë syrit dhe penel. Vura jashtë kam rimelin që pikët, gjithashtu edhe sfumova edhe pjesën e poshtme të syrit, duke vënë se që shikonim brenda syrit një laps të zi edhe te pjesa këtu lart. Me sy tani kemi mbaruar, do vazhdojmë me fytyrën me bronzer, highlighter dhe blush, sepse pjesën tjetër kam përfunduar më përpara. Për bronzer do marr këtë furçën këtu dhe paletën e Morphe. Dhe të përdor 3 ngjyrat e para që janë këtu, duke përdorur këto eyeshadow si bronzer. Edhe herë vendosim në këtë mënyrë. Buzëqeshin që të shikojmë atë hijen këtu, dhe më pas sfumojmë gjithmonë për lart. Për highlighter do përdorim dy paletet e vockla, që përdorim për të vendosur edhe të syrin. Këto të dyja, njëra është nga kjo firma gjermane, dhe kjo është nga i zhdukur imi, për është nga Essence dhe quhet Mondas 01. Dhe do marr këtë furçën e vogël dhe do përdor të dyja ngjyrat që përdora më përpara, gjithashtu edhe këtë të bardhën që është kjo paleta e vogël. Tani le të vazhdojmë me blushin, dhe siç e dini, unë gjithmonë përdor paletën e NYX, është kjo si ngjyrë berry, dhe përdor vetëm këto ngjyrat që janë roz dhe në ngjyrë pjeshke. I marr me një furçë të tillë dhe buzëqesh sërish dhe i vendos tek pjesa këtu. Në këtë mënyrë bashkoj së bashku highlighterin, bronzerin dhe blushin që po vendos. Për buzë do përdor këtë buzëkuqin nga Avoni. Është një ngjyrë e tillë si nude, por pak më në roz. Megjithëse kemi ngjyra shumë të forta në sy, nuk dua që të kemi gjithashtu edhe buzë të errëta, do dukej shumë bold. Për këtë arsye do përdor këtë, por megjithëse kemi edhe pak roz në sy, kjo është shumë perfekte për të lidhur çdo gjë me njëra tjetrën. Pra
Pra ky ishte looku që krijova sot për ju, shpresoj që t'i ketë pëlqyer dhe t'ju jetë dukur i thjeshtë me shpjegimin tim. Mos harroni që të shtypni subscribe për të parë videot që do vinë në të ardhmen, gjithashtu edhe për të parë se si të perfeksiononi këtë look që krijova sot, me teknikat dhe metodat që unë i kam parë gjatë gjithë këtyre viteve dhe kam funksionuar për mua. Dhe në qoftë se juve rikrijoni të njëjtin look, mos harroni të më bëni tag, me shumë mundësi do e shikoj dhe do e ripostoj në Instagram. Dhe e keni këtu ose linkun poshtë në Instagramit tim për të bërë edhe follow. Kjo ishte looku për sot, shihemi herës tjetër.